Mirëseerdhët në Kongresin e 4 zgjedhor të Bashkimit Demokratik për Integrim. Zgjodhëm 100% të kryetarëve të ri të gjitha degëve. Zgjodhëm forum rinor të rësisht të ri. Zgjodhëm forum të grave kretësisht të ri. Bëm riregjistrim të plotë të antarësiso. Përpiluam program të ri, modern, larg pamës dhe të guximshëm. Përgatitëm statut të ri që garanton jetgjatësinë dhe demokracinë e BDI-s. Ngadhnyem në të gjitha ciklat zgjedhore në 17 vitet e veprimtarisë tonë politike. Vetëm një BDI, e ytja dhe e vetmja, fitimtare dhe vendimtare, BDI jeti. Ky është kongresi i jetëgjatësisë, qëndrueshmërisë, konsistencës dhe i fitoreve të reja.